ditë indje. Është një zonjë, e vërtetë duhet thënë kinemas. Që mbush plot 73 vjeç, është Meryl Streep, e cila ka lindur pikërisht 22 qershor 1949, 73 vjeç. Po prandaj. Një aktor i jashtëzakonshëm. Po sa e bukur kjo shprehje ajo ka thënë. Mos e ngatroni të patur në një diplome me të qenurit i arsimuar. Titulli është një letër. Edukimi është të përgjigjesh kur të thonë mirëmëngjes. Mirëmëngjes ty. Sa më pëlqen kjo shprehje. Pra kur imagjino këta njerëzit që këta me të të serës të lartë, që i shikon ashensor, të shikojnë, i shikon, bëjnë si kur ti nuk i atje, si kur e te dukshme. Nëse personalizu për shumë qëtë. Ti përpiqesh në shtatë të vësh një urë komunikimi, kështë të busjeshtësh, po e shikon që aha. Êshtë komplet kështu. Jo, jo, nuk ka. Ndërkoj që shikon t'i këtë tjetër një jarim pak më të fjesh. Zombi, po përshkruar një shumë pak. Pra, është ideja e të thënit mirë e para punës në qytetin tonë, për shembull, kjo është një gjë që ka humbur. Ke shumë njerëz tani që nuk i njohin komshit e tyre, nuk e di se kush janë fëmijët. Fare, su flasin kurrë dhe pastaj bëhet si norma. Ke parasysh ky s'm flet se unë si flas, edhe ne thjesht nuk flasim, jemi në këtë marrëdhënie me njëri tjetrin, por që mund të thuash mirëmëngjes edhe që aty fillon pastaj edukim. Pra, mos e ngatroni të paturit e një diplome me të qenurit me doktoratur ose jashtëzakonshëm, siç ka thënë Meryl Streep atje. Titulli është një letër, ndërkohë që edukimi është të përgjigjesh kurton. Mirëmëngjes. Thot Meryl Streep. Unë më ra për shumë në sy, ka për shumë që në këto vëndet e vogla, në këto qytetet e vogla. Ku njerëzit njihen. Po, për shumë në Pogradec, e ci e bëjë gjiro një liqenit, atje që gjithë salutonin njëri tjetrin. Po, piku i natës, mi mëgjes. Po, qërën si ka natën e mirë po deshe, po që ishte këtë komunikimi. Kështë arsye për të të folë të pa. Jo, mirë, jo thjesht. Jo thjesht me mua. Dhe nëse nuk të shoh, ditën e mirë dhe vit mirë mbrëmje. Ai shnet, jo, jo. Ishim vërtet shumë të komunikueshëm edhe kjo ndoshta ka ngelur në Tiranën tonë të madhe. Po, është gjë që karakterizon Pogradecin fjalë bien. Është gjithë blindje që sa. Po, vetëm po, jo vetëm Pogradecin, por që është e bukur kjo gjithsesi, por ngeli pak tek. Ne do të kishte qenë ndoshta nga Korça ose nga Pogradeci, po të kishte qenë shqiptar. Nuk e di me emrin e saj Mary Louise Streep, në fakt sepse ky është emri i saj vërtet. Le të themi që është nga aktoret që është cilësuar nga media si aktoria më e mirë e gjeneratës së saj. Karriera e saj si aktore Meryl Streep e ka nisur në New York gjatë viteve 60 në disa shfaqje të Broadway. Ndërsa në ekranin e madh aktore debutoi gjatë viteve 70 me rolin e parë filmik në dramën Julia. Meryl Streep ka thyer rekordin e aktores nominuar për çmimet Oscar me gjithsej 21 kandidime duke fituar 3 herë këtë çmim. Por nuk mbaron këtu, pasi Meryl Streep ka marrë gjithashtu dhe 31 kandidime për Golden Globe duke fituar 8 prej tyre, duke u bërë aktorja më e kandiduar në historinë amerikane të filmit. Për sa i përket jetës personale, Meryl Streep njihet edhe për ruajtjen e privatësisë me çdo kusht. Aktorja ka 4 fëmijë me skulptorin Don Gummer, me cilin është martuar që prej vitit 1978. Nështë a kjo është dhe arsyeja që e bënë kaq të veçantë në normalitetin e saj. Në kemi thënë pra aji është i mbyllur në shtëpi nga viti 1978. Unë se kam e që nga në skulptor, zotria që të është, jo, këshu. Jam duke të kemi një foto tani me atë të dy. Delej, merë në parati. Si, ja, ja, kur është në tribu, ja, shikoje. Edhe kanë 4 fëmijë së bashku. Në mos nga bojë 3 vajza edhe një djemi jaku janë, edhe një djali jaku janë. Familje bukur, naturisht. Meryl Streep, një aktore jashtëzakonshme, le ta themi këtë, e cila është përpjekur të rezistojë kohës, ndryshimeve të kohës që ndodhin me çdo grua, me atë elegancën e saj. Është tek ka konsensus shumë të gjerë për Meryl Streep. E ke parasysh do ishte errall dita do ta mbani mend kur takon njërin që ose njërin, fjala vjen që fillon në tashan Meryl Streep si aktore dobët andaj këtë kështu s'na ka ndodhur. Nuk besoj, nuk besoj. Çdo film pastaj vjen një kohë kur këta mund të zgjedhin kanë përshtypje të skenarët, cilët duan të luajnë. Dhe pastaj filmat janë të mdhënë në vetvete shumë shpesh. Sepse është i duri, po, naturisht. Pra, doni të akutonim së Meryl Streep, sepse, si që thamë, kishte ditëlindje. 73.